përmësuesit thash që u kanë vajt mesaje dje dhe sot për të marrë pjesë në takim. Dhe mesajet unë i kam në telefon, por nuk mund të zjerë mesajet të mësuesve që në konfidencë vërtet i të rëmë. Po mirë, qëfar, thjeshta ledzoni, qëfar thuet në këto mesaje? Jo, mesajin unë ta ledzoj, sërë të ftesë është dhe me njëre nëzjerë në që se kini durimin se di dhe kush ma ka dëpuar. Përshëndetje dhe mirënjohje për mbështetjen, ju presim sot në orën 19 mitingu i madh me kryeministin Edi Rama në sheshin qendror të Fierit. Tauland Balla mban emrin poshtë. Ky është një mesazh ju vetëm mësuesve. Dhe Armando Subashi, të njëjtat mesazh. Domethënë, shoh, ja kush problemi zoti Krashi ta kuptosh. Mësuesit, këta mësuesi më kanë dërguar mua, këta janë mbështetës, madje janë në strukturat Partisë Demokratike. Problemi ku është? Drejtoria arsimore merr gjithë databazën e mësuesve, u jep numrat e telefonëve, ngrem një sistem duke paguar te Vodafoni dhe nisin mesazhe në blok të gjithë mësuesve. Në fund fare nuk ta ka borxh askush, as mësues as tjetër që ti të dërgosh një SMS pa e njohur dhe pa qenë pjesë e strukturave tua apo mbështetësit. Por mësuesve u vete kjo punë dhe është në formën e presionit. Dhe ata pjesë mësues, ata mësues të tjerë që janë pjesë e Partisë Socialiste, ata në biseda u erdhi mesazhi, u erdhi mesazhi që bërë në një shkollë aty. Atëherë do jemi atje të gjithë sot, do ulemi të gjithë bashk, që mungove apo nuk mungove, se po mungove pastaj jenë rreth të kuq, do të vi kontrolli, do shikohet shumë problematika, do shikohen pikët, do shikohen rënja e nxënësve në atë shkollë dhe transferimi në një shkollë tjetër. Zoti Krashi, ju dukeni me shumë respekt që nuk e keni idenë si funksionon këtu. Por, unë po ju them që këto janë forma presionit dhe detyruar, shumë mësues më kanë thënë që ne do të vemi se s'kemi çfarë bëjmë. Si e një këtë formë? Sepse, deri tani më fal që të ndërpreva, nuk më ke thënë asnjë gjë të re, në kuptimin që është krejt e drejta dhe juaja dhe imja. Unë një njerëz këtu për shembull, se gjithmonë të zhvillohet të bëjmë dallimin ose ngjashmëritë midis Fierit dhe Peshkopisë. Ka vajtur mesazhe njerëzve edhe nga zoti drejtuesi i koalicionit tuaj, edhe nga drejtuesi të tjerë apo kandidat. Dhe kjo është normale duke mua. Unë në atë që lexuat ju, asnjë fjalë nuk është kërcënuese apo sforcuese, asnjë fjalë nga ata. Kemi takimin për gjumë me kryeministin e vendit, jemi një pjesë. Zoti Krashi, po e përsëris që ta kuptoni thelbin. Mësuesit nuk janë njerëz të zakonshëm. Janë mësues dhe kanë një farë, kanë detyrime tek shkolla ku janë, tek puna që bëjnë, tek profesioni që kanë. Duke qenë të tillë, mesazhi duke u vajtur në grup, në blok, të gjithë mësuesve të bashkisë Fier, atëherë ky është bërë unanim dhe njoftimi është bërë unanim. Mos pjesëmarrja aty, marrja e mungesave, kush ishte dhe kush nuk ishte, është nesër një hakmarrje për ta, të detyruar të marrin pjesë që të mbushin sheshin. Pse thoni hakmarrje, zoti Baçi? Pse mendoni se do hakmerren nëse nuk shkojnë? Keni fakte për këtë? Mendoj, është fakt. Ka pasur fakte gjithmonë, ka fakte gjithmonë, u thuhet mësuesve që do të bëhen, se në fund të çdo viti ka rënë numri nxënësve në shumë shkolla për arsye se... Po ja, dini raste që janë hequr nga puna për shumull? Po di shumë raste që janë transferuar, që u shkurtojnë orët e punës në mënyrë të qëllim, përzgjidhen këta mësuesa, pasi bien orët e punës, orët e mësimit, dhe pastaj do transferohen ose në një shkollë tjetër ose pse jo do dalin edhe nga sistemi fare për arsye se nuk plotësojnë orët e punës. Pra, dhe kush do i thoni që ju vështirësojnë punën? Absolutisht po, pra, absolutisht po. Dhe tjetra e dyta, kush ua jep të drejtën të marrin të dhënat e tyre te drejtoria arsimore, numrat e telefonit që ndoshta i kanë drejtoria arsimore për punë si mësues, dhe ti përdor një forcë politike që është në pushtet për të dërguar SMS me anë të një sistemi, për të njoftuar që të gjithë se vjen kryeministri. Qofse vjen kryeministri, ti bëj njoftimet me media, me rrjetet sociale dhe nuk kanë të drejtën të dërgojnë mesazh punojësve të administratës dhe mësuesve dhe mjekëve dhe çdo njeriu tjetër që punon në administratë. Atëherë ata e kanë atë të drejtë, e kanë atë mundësi se kanë të dhënat e tyre, numrat e telefonave të tyre, të njoftojnë. Duhet ta bëj dhe opozita një gjë të tillë, të njoftojnë me telefon, të bëj SMS për të qenë pjesë e takimeve të saj. Pra, në qofë se arrinë ta kuptoni këto, se nuk bëni ta kuptoni për pak, zoti Krashi, se nuk gjë, po. Zoti Krashi, nëse keni diçka, po.
Po, po, ajo që kisha unë, si njërës që e dëgjove me shumë vëmendje mesajin, as një fjalë nga ato që thuaj mesaj nuk mund të kërcënuese, nuk është as e drejt për drejt, as e... Nëse ato thot ai, hajde se do të pushoj nga puna, po bolë më të njoftovat, ka arë njoftimi me emrin tim aty dhe nuk ishe, ka që mori vesh drejtoresha, drejtoria arsimore dhe ti e në rreth të kuq për të vazhduar punën me ty. Zoti Krashi, Zoti Krashi, më ke keq. Jo, janë fakte, Zoti Krashi, po ju e thatë vetë pak më parë, nuk keni banuar ku, e se keni idenë si funksionon. Po kush është fakti, se se kuptoj. Nuk ka fakt, tani do të dëgjoj lutem, sepse është e vështirë komunikimi. Po, ja ta gjem pak Zotin Krashi. Po, mirë, ja shpjegojnë Zoti Krashi. Po. Komunikimi, mesazhi nuk ishte as pak kërcënues. Ishte krejt qytetar dhe ftesë për të ardhur në një takim përmbyllës ku do të jetë kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste. Po, mirë, më shpjegoni pak, ja Zoti Krashi, pse duhet të dërgohet ky mesazh? Dakor, e quajmë se është një ftesë. Po pse? Përse të dërgohet mësuesve, mjekve? Ftesa qohet për taftuar, edhe e personalizon, ma dje. E qonë, juftoj të vini, nëse mundeni, nuk ka asë një të tyrim, asë një forcim, asë një kërcënim, nuk të gjova unë atje në atë që e lexoj Zoti Baçi, asë gjë. Dhe a e dini ju Zoti Baçi që të njëtin tekst të dërgon dhe drejtuesi i bashkëfitojmë apo jo? Se unë kam parë disa dhe unë, dhe mu ja du kretë normale, qytetarë që më kanë treguar që drejtuesi i bashkëfitojmë qytetarëve po të lutem ta mbaroj unë, të lutem që më datën 5 maj në orën 11 do të jemi në qytetin e Peshkopis, jeni ftuar të na bashkoheni. I kam parë unë këta. Pra, nuk është një metodë e jashtëzakonshme që e përdor vetëm Partia Socialiste apo e përdor vetëm në Shqipëri. Është krejt normale. Ata qytetarë, të cilët ti ke marr kontaktin, ju spekuloni kur thoni që i ka marrë nga drejtoria arsimore, se ju nuk e dini se si janë mësues, janë të strukturave të Partisë Demokratike, zotri, dhe këta mësues që unë i njoh mirë, numrat e tyre të telefonit nuk i kanë tek Partia Socialiste, po i kanë te drejtoria arsimore dhe i kanë marrë që nga drejtoria arsimore që ju anisin. Pra kjo është detyrimi që i bëhet institucioneve të shtetit. Ky është problemi. Nuk është ka nisur një SMS apo mesazh thjesht mbështetësve të tyre që i kanë të programuar dhe të njohur, po i kanë nisur në blok, po them. Dhe mësues që janë të paangazhuar, që nuk duan të angazhohen, nuk duan ta kenë një mesazh në telefonin e tyre.